Kjo loj në Big Brother VIP Kosova e detyroi Donën të përmendë emrin e saj të vjetër. Pas tensioneve të dieshme mes Blerandos dhe Metit që përfunduan me përjashtim nga shtëpia të këtij të fundit, sot një lojë vendosur nga vëllai i madh ka gjallëruar paksa banorët e tjerë. Ata kanë improvisuar një seancë kursi të gjuhës shqipe. Banorët të cilët u përfshin në këtë lojë janë Buci, Edona dhe Domeniku. Gjatë kohës ku Buci ishte në këtë rol, pyeste Edonën për emra që fillonin me shkronjën K. Edona fillon të përgjigje duke përmendur këta emra: Karkaleci, Kukulla, Kindergarten, dhe më pas ajo përmend emrin e saj të dikurshëm Kujtim. Kujtimi përgjigjet Edona me vetbesim, e buzëqeshur dhe duke bërë me sy. Dërsa Buci i përgjigjet: Kush? Kujtimja? O zot, çfarë emri i mirë.